Edhe për më shumë informacion për të tjera detaj të vizitës së kryeministrit shqiptar në Greqi, do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë Robert Goron, gazetar i njohur shqiptar që jeton dhe punon në Greqi prej vitesh, gjithashtu drejtuesi televizionit Tribuna në Greqi. Robert, përshëndetje, kënaqësi t'ju kemi në Euronews Albania. Përshëndetje, Bruna, gjithashtu edhe për mua është kënaqësi që të flas me një kolege të vjetër dhe të nderuar. Faleminderit, gjithashtu edhe për mua. Robert, shumë interesante vizita e kryeministrit shqiptar sot në Greqi për vetë faktin se do të ceket edhe një çështje për të cilën po flitet kaj shumë gjatë viteve të fundit paktën në Shqipëri. Është rëndezur debati pas deklaratës së Mitsotakis gjatë kësaj vere për zgjerim të ujrave territorial me 12 milje. Por përpara se të shkojmë te kjo çështje se si interpretohet ajo nga mediat, Helene, fillimisht cila është agenda e vizitës kryeministrit Rama në Greqi, ftuar në forumin organizuar nga The Economist? Atëherë, kryeministri shqiptar Edi Rama pritet të mbrijë në Athinë rreth orës 5 pasdite dhe në orën 9 të mbrëmjes ai do të ketë do të jetë ftuar për darkë, do të jetë darkë kokë me kokë me kryeministrin grek Kyriakos Mitsotakis. Sipas një thagjasave, në të darkë do të marrë pjesë edhe ministri i jashtëm grek Nikos Dendia, dhe ashtu sikur se the edhe ti, Bruna, dhe nuk përbën sekret sepse vetë kryeministri grek e deklaroi të dielën, çështja e marrëveshjes e paktit detar do të jetë një nga temat që do të dominojnë në këtë takim. Megjithatë, për te interesimit që buron ato polemika që u ngjallën në Shqipëri pas publikimit vendimit të qeverisë greke për shfrirjen e urave territoriale në 12 milje, unë do të thoja që ka një rëndësi të veçantë takimi, sepse janë mjaft rralla takimet disa orë, se le ta them kështu, të kryeministrave të Greqisë dhe të Shqipërisë. Kujtoj se era e fundit që një kryeministër shqiptar ka qenë kryeminist shqiptar në Greqi ka qenë në vitin 2006 me kryeministrin Berisha, dhe në 2009 ka qenë vizita kryeministrit grek Karamanlis, ku në shkrua dhe marrëveshja e famshme e cila u rrëzua më pas nga gjykata kushtetuese. Pra kemi plot 11 vjet pa kontakte të nivelit të lartë ndërmjet dy vendeve, të cilat janë të lidhura ngushtësisht ndërmjet vetë, jo thjesht për arsye të afërsisë gjeografike, por edhe për faktin se në Greqi jetojnë e punojnë rreth 600.000 shqiptarë, ndërkohë që në Shqipëri një pjesë e mirë e investimeve të huaja në Shqipëri janë investime greke dhe jeton dhe një minoritet grek. Në këtë sens besoj që mendoj më saktë që takimi që do të ketë sot kryeministri Rama me homologun e tij grek merr një rëndësi të veçantë, qoftë edhe për konfirmuar vullnetin që të fillojnë negociatat dhe të ulen në tryezën e bisedimeve për zgjidhjen jo vetëm të çështjes së detit, por edhe për çështje të tjera të cilat janë mbartura nga historia, por edhe më të reja që janë krijuar vitet e fundit, Bruna. Po, në fakt dhe u desh The Economist që të bën pikërisht ky forum që të bënte bashkë dy kryeministra të Shqipërisë dhe të Greqisë, Berti. Në fakt, përsa i përket çështjes së detit do doja të ndaleshim gjatë gjithë të paktën gjatë viteve të fundit. Ju shi deti Greqisë është dëgjuar shpesh në Shqipëri. Si që ndronë e vërtetat paktën si pas mediave greke, si e interpretojnë ato këtë çështje? Në fakt e vërtetat e kësaj çështje e Bruna i përket se cilës parë, sepse se cila parë pretendon që e vërteta është ajo që ka mbrojtur se cila parë që nga fillimi... I referohemi sepse mediat shqiptari din tashmi për cilin çdo ditë, si e për cilin mediat greke do t'ishte me interes. Atëre, po ja nashkaloj pak pyetjen tënde dhe po them që në mediat greke nuk zë hapësirë të madhe çështja e marrëveshjes së detit me Shqipërinë, ndoshta edhe për faktin se tani aktualiteti grek në marrëdhënien ndërkombëtare është i ngarkuar me tensionin ndërmjet Greqisë dhe Turqisë. Në fakt duhet thënë që pas fillimit të negociatave në vitin 2017 ndërmjet dy ish-ministrave të jashtëm të Shqipërisë dhe të Greqisë, pas atyre dy raundeve që u duk se u gjeti ju e përbashkët dhe të paktën u ka përzyen disa prej argumentave, le ta them kështu, që insiston të pala greke dhe u ra dakord që të shihen çështje teknike të marrëveshjes, erdhën zgjedhjet në Greqi, kemi një ndërprerje të madhe, pra një pauzë gati dy vjeçare,
Dhe ajo që pritet nga takimi Rama Mitsotakis është pikërisht që të rifillojnë negociatat, të rifillojnë negociatat në bazë të gjithë formaliteteve dhe procedurave që të mos ndodhi përsëri të kemi mungesë plot fuqishmërie siç është ndodhur me ekipin negociator të Dimir Bushatit, që të rithem mediave greke, pra po them që nuk zë një hapësirë shumë të madhe, edhe sot thua se gjithë mediat greke kanë lajmin e takimit të kryeministit shqiptar me presidentin turk Erdogan, mirë po gjithë komentet që përsjellin mediat greke janë komente që ja atribojnë mediave shqiptare dhe opozitës shqiptare, duke thënë që kryeministi shqiptar ka shkuar në Turqi që të marrë direktivën se si do të reagojnë në takimin me Mitsotakis për çështjen e detit. Personalisht nuk mendoj kështu, por nuk është shumë rëndësi se çfarë mendoj unë. Besoj që në mos në përfundim të darkës, të paktën nesër paradite, kur kryeministri do të mbajë dhe fjalimin e tij në truesin e rrumbullakëve të organizuar nga The Economist, do të kemi më shumë detaje, sepse është me të vërtet një temë jashtëzakonisht e rëndësishme, e përsëris, jo vetëm marrëveshja e detit, po në përgjithësi sfera e marrëdhënieve shqiptaro-greke është e ngarkuar me probleme, të cilat probleme reflektojnë dhe në jetën e përditshme të qytetarëve dhe sidomos të qytetarëve shqiptarë që jetojnë e punojnë në Greqi. Fakt, çështja e detit, marrëveshja e detit me Greqinë dhe nga ekipi negociator shqiptar konsiderohet si një çështje konfidenciale dhe nuk jepen të dhëna. Berti, të paktën gjatë janë është situash të paktën konsiderohet një lloj sekreti. Është shumë vështirë që të gjesh një informacion lidhur me se çfarë përmban kjo marrëveshje. Po në Greqi, a janë, le themi, ekipet negociatore, a ka më shumë diskutime, a janë më të hapur me mediat që të flasin për këtë marrëveshje? Bruna, në Greqi kjo është një çështje e cila është mbyllur shumë vite përpara. Që momentin që gjykata kushtuese e Shqipërisë rrëzoi marrëveshjen e detit, vazhdoi pala greke nëpërmjet medias për disa muaj duke parashtruar argumentat e veta dhe pastaj kjo çështje e mbyll. U mbyll. Kam përshtypjen se nuk ka negociata, sepse i pari që do ta ditë nëse do kishte negociata, duhet të ishte presidenti i Republikës, i cili do të jetë te plot fuqishmërinë ekipit negociator. Me sa jam në dieni, ky ekip negociator është krijuar, po nuk e ka marrë plot fuqishmërinë, rrjedhimisht nuk kanë filluar as negociata. Të paktën kjo është përgjigja, ky është argumenti që japin burimet greke, burimet zyrtare greke në dash sa herë që i kemi pyetur për këtë çështje. Do të ndaleshim edhe në një tjetër zhvillim po kaq të rëndësishëm që ka përfshirë, besoj, akoma edhe më shumë opinionin publik, aktualitetin grek, vëmendjen mediatike që ka të bëjë me tensionet në Mesdheun Lindor, diskutime edhe në Parlamentin Evropian sot, por sigurisht do të ketë edhe gjatë fundit të këtij muaji nga ana e Bashkimit Evropian. Në çfarë është ky zhvillim, Berti, dhe si po përcillet? Sigurisht që thashë edhe pak më parë, kjo është tema dominante në aktualitetin në Grek, tensioni midis Greqisë dhe Turqisë, i cili tension në fakt ditët e fundit duket sikur është fashitur pak me kthimin e anijes kërkimore Urus Reis, me kthimin në portin e Antalias, ndërkaq sot ka njoftime që palat turke kanë zërë një notam në një nafteks tjetër për kërkime sërish në ujrat cilat i pretendon Greqia si zonë të vetën ekskluzive ekonomike, gjithsesi duket se ka një zbutje e cila ndofta bëhet edhe në prag të fillimit të takimit të ekspertëve në selin e NATO-s. Ekspertët turqë dhe grek do takohen nesër sërish në selin e NATO-s. Gjithsesi ka përshtypjen që është një çështje e cila do të vazhdoj gjatë, aq më tepër në rast se Bashkimi Evropian në samitin e 24-25 shtatorit miraton edhe sanksione ndaj Turqisë, do të kemi një tjetër intensifikim të tensionit, i cili sigurisht që është tension jashtëzakonisht i rrezikshëm, është tension i cili nuk përfshin vetëm Greqinë dhe Turqinë, po përfshin është tension brenda NATO-s, brenda dy vendeve anëtare të NATO-s. Greqia nga njëra anë është vend i Bashkimit Evropian dhe në Mesdhe kanë interesa dhe vende tjera të Bashkimit Evropian, siç është Franca apo Spanja, të cilat para pak ditë shprehen solidaritetin e tyre me Greqinë.
Gjithsesi, mendoj që është një temë e cila do të vazhdoj të na preokupoj, por nuk mendoj se do të arrijmë në finale, nuk dua të bëhem profet, nuk besoj se do të jetë një finale shumë e ndezur, në një moment do gjendet juaj përbashkët dhe do të ulen të dy palët në tavolinë, ndoshta edhe në nivele më të larta se sa niveli ekspertëve u Sarraf që po negocion tani. Robert Goro, të falenderoj shumë për intervistën. Ishte kënaqësi. Gjithë mirat.